zemrën në një mënyrë që nuk e kisha menduar kur. Nuk pate nevoj për premtime të mëdha, as për fjalë të bukura. Mjaftoj një buzëqeshje, një shikim dhe mënyra, si më bëje të ndjesha pranë teje, që nga jo di zemra ime nuk më përkiste mua. Ajo rrithe për ty, ndërronte për ty, dhe besonte se një ditë do të ndërtonim gjithë qka bashk. Të desha me gjithë shpirt, me çdo mëngjes, ishe mendimi im i par. Ndesa në çdo mbrëmje, ishe lutja ime e fundit, çdo qast me ty më dukej si një dhurat që nuk do të mbaronte kur. Besoja se dashuria jon ishte atë që forca, as koha dhe as largësia nuk do të ndryshonin. Por jeta pas ka plane të tjera, një ditë gjithçka ndryshoi, fjalët u bën më të pakta, buzëqeshjet u shuan dhe heshtja zuri vendin e bisedave tona. Nuk e kuptova kur fillove të largoheshe nga zemra ime, sepse unë vazhdoja të të doja me të njëjtën forcë si ditën e para. Shpesh pjes vetën nëse kuptove, ndonjëherë sa shumë të desha, sa net pa gjumë kam kaluar duke mendur për ty. Sa herë kam buzëqeshur vetëm duke kujtuar një përgjafim, një fjallë apo një premtim që më bëre për ty. Ndoshta ishin vetëm kujtime, por për mua ishin pjesë e jetësime. Më more zemrën dhe bashk me të more edhe ëndrat e mia, ato ëndra ku shija të ardhmen ton, ku imagjinoja një shtëpi plot dashuri, ku çdo sfidë do ta kalonim dorë për dore. Sot ato ëndra ta mbetur vetëm kujtime që më moshëdojnë nete në qiate. Në gjithot nuk të urrej dashuria e vërtet, nuk di të urrej, ajo di vetëm të vuoj në heshtje dhe të vazhdoj të uroj lumturinë e atij që deshi më shumë se vetëm. Edhe nëse nuk jam pjesë e jetës tënde, shpresoj që një ditë ta gjesh paqen që kërkojen. Ndoshta do të vini ta kur do më kujtosh, kur një këngë, një aromë apo një vend do të të rikthejnë. Atëherë mund ta kuptosh se jo çdo zemër të do me sinqeritet, dhe jo çdo njeri është ante të sakrifikaj gjithçka për dashuri. Unë do
Do të vazhdoj rrugën time, do të mësoj të buzëqesh sërish, edhe pse plagët nuk shërohen let. Do ta mboj mend dashurin ton, jo si një humbje, por si një pjesë të bukur të jetës time. Sepse edhe pse më le vetëm, askush nuk mund të më marrë kujtimin e asaj që ndjeva për ty. Dhe në fund, nëse dikush më pyet se kush ishte dashuria ime më e madhe, nuk do të përmendem, ra do të buzëqesh lehtë, dhe do të them një fjalë. Ishte ai njeri që më mori zemrën dhe nuk ma ktheu më kurrë.